Faktikisht kisha dëshirë të të falenderoja ty për një sërë gjërash të mëdha, por nuk di se për çfarë të falenderoj më parë. Por meqë Marieta e preku pak problemin e përmbytjeve dhe unë jam pak a shumë në të njëjtën sektor ose në të njëjtën fushë siç merret familja e Marietës, të njëjtën gjë merret dhe familja ime, po jo në fushën e Torovicës, po në fushën e Lushnjës. Së pari unë ty duhet të falenderoj që në vitin 1992 ti i dhe mundësinë familjes time si shumë familje tjera që të ndërtonin jetën e tyre në kryeqytetin shqiptar, sepse ato vinin nga një kalvar i gjatë, kalvar i gjatë vuajtjesh, burgjesh dhe internimesh. Duke qenë se ti more drejtimin e vendit, shumë familje shqiptare patën mundësinë dhe patën fatin që të ndërtojnë një jetë këtu dhe sot ne fëmijët e tyre kemi gëzimin më të madh që jemi shkolluar dhe jetojmë në këtë vend, sepse ndoshta për ne do ishte e pamundur që ne ta arrinim ta arrinim këtë situatë. Falënderimi i dytë është që ti gjatë nisjes së qeverisjes tënde shumë djem të shumë familjeve pinjolle të demokracisë shqiptare i strukturove, i emërove, i shkollove dhe i pozicionove në struktura të përgjithshme. Unë për këto djem sot kam një thirrje. Kudo që janë në mbarë botën, në Amerikë, në Gjermani, në Europë, në Shqipëri, unë kërkoj ndihmë dhe kërkoj që ato të na bashkangjiten sot. Kjo mbështetje nuk është për Sali Berishën, kjo mbështetje është për Shqipërinë, sepse Shqipëria sot ndodhet në një moment shumë drastik. Jo vetëm atyre, por shumë njerëzve të ndershëm, shumë djemve të ri, shumë vajzave, shumë socialistëve të zhgënjyer, shumë nëpunësve civilë, shumë njerëzve që punojnë në administratën shtetërore që janë sot e shikojnë me sy dhe e shikojnë drejt e drejt t'i bashkohen sot Sali Berishës dhe t'i bashkohen Partisë Demokratike Shqiptare për zgjidhjen e situatës dhe për dhënien fund një herë e përgjithmonë të kësaj situate. E dyta, Për pjesën e përmbytjeve, doktor, kjo është një problem shumë i madh. Shqipëria është totalisht këtë muaj ka qenë nën ujë. Dhe kjo ka ardhur si shkak e një politike që bashkitë që drejtohen nga sistemi rilindje ose nga sekti rilindje nuk punojnë doktor, vjedhin fondet. Absolutisht. Bordet e kullimit në të 12 qarqet janë inekzistente. Kryetarët e bordeve vjedhin litrot e naftës të eskavatorëve. Eskavatorët, doktor, përdoren për gropa pallatesh dhe gropa hotelesh. Përdoren për punë personale të socialistëve dhe të njerëzve që bëjnë vota me krimin e organizuar. Kjo është një politikë, shfarosja e bujqësisë është politikë e mirëfilltë e tyre. Jo vetëm hapja e rrugës nga nga fushat e Shumadisë dhe Open Ballkani i tyre nuk është një rastësi doktor. Ato duan ta shkatërrojnë bujqësinë. Fermerët dhe blegtorët shqiptarë doktor janë në një pozicion shumë të vështirë. Asnjë lloj mbështetje ndaj tyre doktor. Ja u përvetësojnë fondet. Agjencinë për Zhvillim Bujqësor Rural e ke formuar ti o Sali Berisha. Ti i dhe Shqipërisë i dhe qindra miliona rrënjë ulli. I dhe qindra miliona miliona lek kesh fermerëve për vaditje, për mbjellje, për kultura. I dhe lek kryetarëve të komunave dhe ju dhe urdhër ju the shpërndajuni fermerëve. Shtrove çdo kilometër rrugë nëpër fshatra. Hape rrugën Levan Tepelenë, hape rrugën Milot Kukës. Pse i harrojnë këto shqiptarët? Kurse sot, fondet e AZHBR-së, doktor Berisha, i përvetësojnë njerëz me pushtet. I përvetësojnë familje që kanë lidhje me krimin e organizuar, njerëz që nuk kanë lidhje me fermat. Përfitojnë traktor, përfitojnë fonde qindra miliona. 92 milion euro i zhduku Frida Krifca. Ku i ka? Ku janë? Aty janë, po i ndërtojnë. Në mes Tiranës po i ndërtojnë. Doktor Berisha, ti i ke dhënë provat për Shqipërinë. Ti je një burrë zotëri dhe unë kam fatin e madh në jetën time që të kam dëgjuar ty. Unë frymëzimin më të madh ti ma ke dhënë në moshën 6-7 vjeçare. Unë kisha dëshirë doktor Berisha që të shikoja televizor. Jam rritur në Laprakë, thashë, kam ardhur një vjeç nga kampi i internimit. Por gjyshi im dhe babai im dëgjonin lajmet me shumë furi, me shumë entuziazëm, sepse ishte një situatë shumë e vështirë. Ndërsa ti si luan e si vigan i turreshe Gramoz Ruçit, Skënder Gjenushit, Spartak Brahosh e të gjithë kriminelëve të komunizmit. Ti je një burrështetas Sali Berisha dhe unë kurrë sa të jem gjallë, kurrë nuk do ta ndal frymëzimin për ty. Unë të falenderoj shumë. Deri në fund të jetës time unë do jem mbështetësi jot. Shumë njerëz ma presin rrugën dhe më thonë, Akoma me atë ti? Po mor po, akoma me këtë sepse ky është një njeri që është i vetmi njeri që mund t'i dali përballë kësaj klike, këtyre kriminelëve që po i pinë gjakun shqiptarëve. Nuk ja kam besën dhe nuk ja kam besimin dhe shpresën askujt më shumë se sa ti. Të dua shumë Sali Berisha, të dua më shumë se babain tim. Shumë faleminderit. Faleminderit. Ëm pyetje të fundit, më duket zotëria atje. Po. Atëherë, mirëmbrëma gjithëve, ju përshëndes, përshëndetje doktor Berisha. Kam tre pika kryes, për mendimin tim deri tani, domethënë kam rindërtimin, sepse unë jam një, nuk jam banor i këtushëm, jam i Marikaj Vorë. Jam akoma me qera që po paguj ka 4 vjet, 5 vjet do ta kisha bo, do të kisha bo 2-3 shtëpia me me qeran që po paguj, ndërkohë që as bonusin nuk ma japin dot. E dyta, Partia Demokratike ka një rrjedhje Doktor Berisha, ka një rrjedhje në vetvete dhe a ka mundësi në statutin e Partisë Demokratike, në rast se me votat e tona votohet një, një deputet, a ka mundësi që në statut ky deputet të mos shkojë në një parti tjetër, mos ose jep dorëheqje ku dëgjon, le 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 zëvendësohet me të, me deputetin e radhës. Dhe e fundit, ajo, ajo që shkruhet foltore aty, të bëhet revoltore. Kaq kisha. Faleminderit shumë. Të përshëndes doktor, je i paparë. Ju siguroj që ne rindërtimi vuan për shkak të vjedhjeve të fondeve, të përdorimit të keqshfrytëzimit ju e morët vesh kush i fitonte tenderat në Tiranë. Drejtorat, drejtorat si bandë, fitonin tenderat dhe punët jau, jau ngarkonin tjerë për vete merrnin parat, drejtorat e Erion Velisë dhe Erion Veliaj, Paratë tuaja, paratë për infrastrukturën tuaj, paratë për furnizim, për ujin, për, për, për infrastrukturën, i shndërronin hotele dhe vila për veten e tyre, në punësime, e paimagjinueshme numri i punëtorëve që kanë dhe që një pjesë e tyre mirë janë në emigracion dhe s'janë fare në Shqipëri. Kështu që kjo merr fund dhe fondet do të kthehen në destinacionin e tyre. Nuk është se ka një moment këtu. Krahasoni pak. Edhe përdorni. Ne kemi disponuar në 8 vite 30 miliard euro. Kemi dyfishuar rrogat dhe pensionet. Kemi ndërtuar 11.000 kilometra rrugë. Kemi ndërtuar 1.300 shkolla dhe kopshte. Kanë disponuar në 12 vite 67 miliard euro se i kanë dyfishuar taksat. Çfarë kanë ndërtuar? Ku janë? Ku janë? Janë vjedh, janë vjedh, janë vjedh. Ndaj dhe duhet të dalim sa më shpejt, duhet të rrëzojmë sa më shpejt këtë regjim. Dhe ju siguroj se atëherë do kuptojnë mirë shqiptarët se çfarë ka ndodhur me ta 12 vite. Cili do jetë ndryshimi i jashtëzakonshëm? Por duhet t'u japim vendin këtyre. Faleminderit. Mirëmbrëma. Atëherë unë jam Bled Marku, anëtar i kryesisë së Partisë Demokratike Dega 11. Ë mirë se erdhët në Laprakë, dikur bastion i Partisë Demokratike, por narko-eurot e kanë plasaritur disi edhe këtë bastion, siç ndodhi në Shkodër dhe në gjithë Shqipërinë. Në fakt, doktor ju keni lajmëruar një protestë me datë 24 janar, një protestë kombëtare e cila do jetë permanente deri në rrëzimin e Ramës, Ramaduros, do përballemi me një narkoshtet. Sigurisht kryeministri nuk do që ta lëshojë pushtetin sepse e di shumë mirë se çfarë ndodh nesërmen. Kryeministri e ka vëllanë të përfshirë në laboratorin e Xibrakës. Ka bashkëshorten te AKSHI, ka baxhanakun po prapë te AKSHI, ka vajzën, thjeshtrën tek Eco Parku. Ndaj, zoti Rama e di mjaft mirë që në momentin që zbret nga pushteti, pas 4 orësh ai do përballet me drejtësinë dhe vendin e ka askund tjetër por vetëm në burg. Ndaj, me datë 24 janar ju keni lajmëruar protestë. Çfarë do ndodhë me datë 25 janar? Dhe është mjaft e do jetë një betejë e fundit dhe do jetë një betejë, një përballje opozitë kundër narkoshtetit. Dhe sa e vendosur është Partia Demokratike në këto kushte për t'i shkuar deri në fund kësaj beteje që normalisht do ngrenë këmbë çdo demokrat, çdo shqiptar për të sjellë nesër një shpresë. Faleminderit. Ne sot faleminderit shumë për ndërhyrjen dhe pyetjen dhe fjalët tuaja, zoti Marku. Ne sot jemi po aq të vendosur sa ç'ishim në 91-shin, sa ç'kemi qenë në 2001-shin, në rrethana që nuk kemi dëshiruar, ne kemi dalë me moton ja vdekje ja liri. Me këte nuk kemi patur ndërmend rrëmbimin e armëve, por vendosmërinë tonë gjer në fund. Dhe ne kësaj here vendosmërinë e kemi absolute. Jemi, do, domethënë, ekzistenca e opozitës në Shqipëri varet nga fitorja jonë. Dhe ne do e fitojmë këtë betejë. Edi Rama nuk ka legjitimitet asnjë orë të qëndrojë në pushtet. Të dashur miq, se ju jeni njerëz politikë. Një qeveri legjitime nuk rrëzohet, e don apo s'e don nuk e rrëzon. Po të jesh demokrat. Një qeveri që del nga zgjedhjet e lira nuk e rrëzon, gjersa të vinë zgjedhje të tjera. Por një qeveri që del nga farsë elektorale, një qeveri që vjedh qytetarët nga mëngjesi gjer në darkë, ajo rrëzohet një minutë më parë dhe nuk pranohet kurrë. Kjo është e vërteta. Të ja u them unë ju këtu. Në betejën tonë kundër tij, do kemi bekimin e mbarë njerëzve të lirë në Europë dhe në botë. Një kryeministër që dhunon në mënyrën më flagrante zgjedhjet. Një kryeministër që guxon, guxon të përdorë imunitetin si mburojë për vjedhjet e tij dhe të bashkëpunëtorëve të tij, është 100 herë i paligjshëm dhe ne duhet ta nxjerrim atë nga pushteti një minutë më parë. Faleminderit. Faleminderit shumë për prezencën diskutimet tuaja. Shihemi nesër në foltoren e kombinatit. Mirupafshim.